Enti Regulator i Energjisë ka vërejtur abuzime nga kompania ÇES Shpërndarje lidhur me importin e energjisë elektrike në muajt e parë të vitit 2013. Në raportin e monitorimit të publikuar nga Enti Regulator i Energjisë, konstatohen procedura jo transparente që lën dyshime për paracaktim të fituesit në tenderet e shumë që kompania ka realizuar për të blerjen e energjisë. Vetëm për periudhën janar-prill 2013 nga ana ÇES Shpërndarje, kompani që ndodhet në administrim të përkohshëm, është prokuruar dhe blerë energji në masën 128.136 megavator, me një çmim prej 26.24 euro për megavator. Si pas enti, kjo sasi është blerë për të mbuluar humbit gjatë muajt mars, ndërsa importi ka vazhduar deri në qershor. Në muajt janar të shkurt, referuar një vendimit të qeverisë, importi i energjisë është kryer nga Korporata Elektroenergjetike Shqiptare për mbulimin e humbjeve në rrjet, ndërsa nga muaji mars importi duhet të kryej nga kompania ÇES Shpërndarje. Nga ky moment nis shkelja e parë ku ÇES nuk ka kryer importin e energjisë elektrike. Shkeljet e tjera sipas raportit janë nënshkrimi kontratave për importin e energjisë në muajt prill dhe korrik. ÇES është e detyruar që të dorëzojë materialin të gjitha kompanive nga të cilat do të blejë energji me çmimet përkatëse, si e të japë informacione të detajuara për procedurat e tenderimit para se të nënshkrojë kontratën e blerjes. Por kompania ka kontaktuar dhe informuar Endin Regulator të Energjisë vetëm një ditë para ekzekutimit të kontratës dhe gjithnjë në mungesë të informacionit përkatës. Në këtë mënyrë, kompania ka anashkaluar vendimarrjen e bordit të komisionerëve të Enti Regulator të Energjisë, duke vepruar në kundërshtim me ligjin. Procedura këto që janë vlerësuar si të dyshimta dhe që mund të parapërcaktojnë fituesit në tenderet e energjisë, ndërsa vetë bordi i komisionerëve të Enti Regulator nuk ka marrë një vendim për penalizimin e kompanisë. Komisionerët janë mjaftuar me njohjen e disa rezultateve pozitive të arritura në këtë periudhë. Gjithashtu, raporti i Enti Regulator vlerëson se kontrata për prokurimin e energjisë për muajin mars e lidhur me kompaninë GSA dhe ajo për muajin korrik e lidhur me kompaninë GEN nuk është në përputhje me kërkesat e rregullores. Në çdo rast informimi ka ardhur jo më herët se një ditë më parë nga fillimi i ekzekutimit të kontratës dhe gjithmonë pa dokumentacion e kërkuar nga rregulloria, thuhet në raportin e Endit Regulator të Energjisë. Megjithatë, dyshimet për veprimet e ÇES në tendrat e blerjes së energjisë elektrike nga koha e kalimit në administrim shtetëror të kompanisë së furnizimit me pakicë, humbit në rrjet kanë ardhur duke u përmirësuar. Tendenca ka qenë gjithnjë në rënje, krahasuar me humbit e realizuar gjatë administratës së mëparshme. Në muajin maj të këtij viti, humbit në rrjet arritën në 39.52%, ndërsa një vit më parë në po të njëjtën periudhë, këto humbi arrinin në 45%. Gjithashtu, diferenca edhe në çmimin e blerjes së energjisë është e madhe, sot 46.44 euro, ndërsa një vit më parë 65 euro për megavator. Edhe pse çmimet tregojnë që administrata e përkohshme po punon për mirëmbajtjen e rrjetit dhe parandalimin e vjedhjeve, sipas raportit të monitorimit të publikuar nga Enti Regulator, bien në si fakti se janë shkelur procedurat e prokurimit për importin e energjisë elektrike.